بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله فلم دريمت إتاكوين الله عز وجل صلوات السلامات بيغمير صلى الله عليه وسلم باشا دمشير الله عز وجل شوف بيتا فامين نتين شوك تتي سنشار بسنك دم بجيث عطا شابا سوين ديرنا يديثن أجوكيمت دنور أجرو وزاجرو سا يمنا لجرات أراضس برا تيكلي إي لجرات وبسيمي إي مسلمانت ذا تشيرسيا أراضس قاد بينما تسا gjithë përfshirja e dijes së Allahut Azza wa Jall, pra Zoti Xhelaluala është i gjithdijshëm dhe asgjë nuk është një sikurse dituria e Zotit Xhelaluala, të gjithë kanë nevojë për udhëzimet dhe dijen e Zotit Xhelaluala dhe se të gjitha krijesat nëse të i tubojmë dhe e marrim dijen e tyre, ajo dije karshi dijes së Allahut Azza wa Jall, pra është sikurse me marr një gjilpër nga deti me mbush me ujë ose sikurse me hedh një hallë në shkretin, a vret ajo nuk vret, pra edhe si hallë, por edhe si nuk vret mungesa e ujit nëse e marrmi nga deti. Dhe se në këtë dunjë, pra të gjitha krijesat çfarë veprojnë, çfarë flasin, pra e don janë në dinë Allahut Azza wa Jall dhe asgjë nuk mund t'i ikë Allahu Subhanahu wa Taala bile edhe ata njerëzit të cilët pra do të kërkojnë nga Zoti Xhellahu Ala pasi ta shohin realitetin e botës tjetër, pasi ta shohin që vdekja është hak, edhe pe njerëzve ka që kanë mira pishmon se kanë adhuru Zotin, kanë mira pishmon se kanë njësu Allahun Azza wa Jall, dhe të tillët nga pishmanlloku që nuk do të bëj dobi, do të kërkojnë nga Allahu Azza wa Jall me u kthim mbrapa. Allahu thotë Rabbi rji'un, qala Rabbi rji'un, ata do thonë o Zot, u kthena mbrapa, li'alli a'malu salihan fi ma tarakt, ndoshta ndohon kom me vepru vepra të mira të cilat i kum lënë dhe si kum vepru, përgjigje do të jetë negative nga Allahu Azza wa Jall. Fa Allahu thot kella, po asasi nuk ka kthim mbrapa, edhe Zoti ja thot arsyen, inna kalimatun huwa qailuha, pra kjo vetëm është thjesht fjalë goje. E nga diti Allahu Azza wa Jall se edhe po ta kthente në këtë dunjë nuk do të vepronte mirë, pra nga se dija Zotit Gjellewala është mbi çdo gjë dhe ai e din para se me kriju kej kriesa se qfar ka me ndodh me kriesat, kush ka me qenë i lumtur i mirë dhe kush ka me punu mirë e keq, edhe kjo është me dijen gjithë përfshirë se të Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dhe se në këtë rruzull të kësur as kush nuk bën asgjë dhe nuk vepron asgjë jasa jashta dijes së Zotit Gjellewala, pra nuk mund të fshihet as kush dhe asgjë dijes se Allahu Subhanahu wa Taala, pra gjithë përfshirja e dijes së Zotit e Xhelle Uala. Dhe normalisht dija e Allahut Azza wa Jall nuk krahasohet me asnjë dije tjetër. Dija e tij është absolute e përkryer, kurse dija e tjerëve krijesave që i ka krijuar i Madhi Zot, pra është e kufizuar dhe nuk është sikur se dija e Zotit e Xhelle Uala. Dhe po t'i bënim të gjitha diturit e botës dhe do t'i vendosim me një anë, anën tjetër dinë e Zotit Xhelaluala, pra do të ishte krasim i madh, sikur se me marr një gjilpër ujë pra në deti, ose sikur se me e hedh një hallk pra në shkretin, a do të vrejet mungesa apo do të vrejet hallka? Normalisht jo. Kjo është dija e përkryer e Zotit ton që Allahu Azza wa Jall pra na ka ndëruar që e njohim atë, dhe alhamdulillah që Zoti Xhelaluala na ka mësuar me kuptuar se çfarë Zoti kem. Andaj falenderoj Allahun Azza wa Jall që Allahu të bëri për atyre që e njohin Zotin Xhelaluala e nuk të bëri prej të devijuarve. Pra kjo është dija e Zotit Xhelaluala. Andaj Allahu Azza wa Jall din çdo gjë. Ai ka ditur çdo gjë subhanahu wa taala para se ti krijonte krijesat e tij, ka ditur se çka do të krijonte, si do të duken, ato kur ti krijoi Allahu Azza wa Jall si do të veprojnë, çfarë do të veprojnë, dhe ata që kanë ndodhur dhe ata që nuk kanë ndodhur, edhe sikur të kishte ndodhur si do të ndodhte, pra Allahu Azza wa Jall krijoi këto gjëra, i ka ditur Xhellahu Ala, nga se dituria e tij është e pakufishme, thot Allahu Azza wa Jall për xhenemlit. Kur ta shohin pra dënimin e tyre në xhehenem, jo besimtarët do të thojnë: "Wa law tara idh waqifu 'ala an-nari fa qalu ya laytana nuraddu wa la nukadhdhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin." Asu kur ti shihje ti o Muhammed ata kur dalin pran zjarrit të xhehenemit edhe habiten me këtë zjarr të madh, edhe pastaj një farforme bin pishmon, por që pishmanlloku zotë bëj dobi edhe thonë, asi kur të ktheheshemi edhe njëherë në dunja, të mos i neglizhojmë faktet e Zotit, të mos i gënjejmë edhe mohojmë faktet e Allahut Azza wa Jall, pra edhe të bëhemi prej besimtarëve, sikur se çysh i shohin besimtarët duke hyrë në xhenet edhe duke shpëtuar nga zjarri i xhehenemit, edhe këta marrë lakmi dhe i bin pishmon, mirë po kjo është e kohët një gjetil në atë kohë. Edhe Zoti Xhelaluala na tregon që edhe po t'i kthente Allahu Azza wa Jall në këtë dunjan, ata nuk do të vepronin mirë, mirë po këtë çështje,
Po këtë kërkesa i kanë vetëm thjesht fjalë goje, edhe nëse Allahu të dekretonte ata do të vepronin prap ato që kanë vepruar dhe që kanë mësuar, nga se kjo është me dinë e Zotit xhallahu ala. Pra e shohin xhehenemin me sytë vet, edhe shohin xhenetin me sytë vet, edhe bindën se pra çka qen ka pra vlera e besimit, çka qen ka vlera e imanit dhe cila ishte dhe çka do të ishte pra rreziku i kufrit dhe mosbesimit. Andaj Allahu azza wa jall u mohon këtë kërkesë atyre, nga sa ata pra do të bëjnë kërkesë nga Zoti dhe të thonë Rabbi rji'un, o Zot kthena mrapa, çka më kthim mrapa me bëu punë të mira. Por edhe se do edhe nëse do të kthente Allahu azza wa jall, për të do të ishte e lehtë, mirë po Allahu azza wa jall tha kella asse. Pse? Do të thonë edhe nëse do t'ju ktheja, pra ju do të veproni kështu vetëm se i keni këto çështje fjalë goje ose nga frika nga xhehenemi ose nga ajo që ka shohim të mirin e dyteve ditës së gjykimit. Pra Zoti xhallahu ala është i gjithdijshëm dhe normalisht dituria e tij është e absolute dhe e pakufizuar, kurse të tjerëve dituria është e mangët. Andaj Allahu azza xhel, pra edhe po ti kthente ai e din saktë se si ti do vepronin. Kështu është Zoti xhallahu ala, pra që thotë në Kur'an wala uruddu la adu liman hum anhum innahum lakadhibun. Edhe përgjigje tjetër, në ajet tjetër thotë Allahu xhel, prandaj edhe sikur ti kthenim ata prapë ndonjë, do ta përsëritnin atë që kishin të ndaluar, e s'ka dyshim se ata janë gënjeshtar, edhe nuk janë duke e folur realitetin. Andaj Allahu e din se edhe sikur të ktheheshin sërish këtë botë, në realitet nuk do të kthehen asnjëherë, përgjigjet do të jenë negative, sërish do të kthehen në kufër apo mosbesim, dhe do të veproni mëkate ashtu siç kanë vepruar më parë. Dhe këtë dije ne nuk e kemi. Askush për njëve nuk e din, por e ka i vetëm Allahu Azza wa Jall, të cilit nuk i fshihet asgjë subhanahu wa ta'ala. Allahu Azza wa Jall pra thot, wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, me të vërtet Allahu Azza wa Jall pra është i dijshëm për çdo send. Andaj përderisa Zoti është krijuar si çdo gjëje, e di pra praktikisht se çfarë po krijon, si do të duken krijesa, si do të veprojnë, çfarë funksione do të kryejnë, sepse kjo është dija absolute e Zotit xhallahu ala. Andaj nuk ka logjik që Zoti të krijojë diçka e mos ta di çfarë ka krijuar apo çfarë ka për të vepruar krijesa në fjalë. Andaj nuk ka logjik që Zoti të mos e di se muslimani do besoj, e muslimani e jo muslimani do të mohoj, se i devotshmi do të bëj mirë dhe kriminali do të bëj keq. Por ndryshe, nëse do të ishte një çështje e tillë ashtu, do të ishte dija mangët e Zotit xhallahu ala dhe pushteti i tij do të ishte i mangët, dhe si i till lart mardhëria e tij do të ishte e mangët. Prandaj Zoti xhallahu ala është larg këtyre çështjeve, pra Allahu azza wa jall është se din çdo gjë në hollësi dhe në detaje, din çfarë bëjmë ne dhe çfarë veprojmë. Dhe pastaj atë dije të tij Zoti xhallahu ala e ka shkruar në Lauhi Mahfuz, dhe kjo domethënë është prej çështjeve që i ka ditë Allahu azza wa jall dhe i din çdo gjë subhanahu wa taala. Dhe se Zoti xhallahu ala i ka krijuar njerëzit për ta adhuruar atë. Andaj Allahu azza wa jall e ka ditur se kur i ka kriju krijesat prej tyre Allahu azza wa jall ka ditur se do ta mohojnë, prej tyre do ta besojnë. Mirpo realisht i ka kriju krijesat që me adhuru Allahu azza wa jall. Pra وما خلقت الجن والانس ليعبدون, nuk i krijuar gjinë dhe njerëz për çetë poshtë të më adhurojnë. Andaj misioni esencial dhe kryesor për të cilën janë sjellur njerëzit këtë dunjë janë është misioni me adhuru Allahun azza wa jall, me adhuru krijuesin e gjithësisë dhe vetëm atij mia dedikoj ibadetet. Wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a, adhurojeni Allahun o ju njerëz, edhe mos i shoqëroni Allahut asgjë në adhurim. Dhe çdo gjë tjetër pos adhurimit është çështje e dorës së dytë e tutje, por që shumica njerëzve nuk kanë arrit me kuptu pra drejt këtë qëllim esencial, sepse Zoti xhallahu ala pra i ka pru ata në këtë dunjë. Domthon kjo është çështja se Allahu azza wa jall na ka kriju, edhe ka ditur se kush do ta adhuroj edhe kush do mohoj Allahun azza wa jall, dhe se na ka kriju për një qëllim, do me adhuru Allahun azza wa jall. Dhe çka do Zoti do të bëhet e çka nuk do Zoti do nuk do të bëhet, nga se Allahu ka thonë në furën e surës Yasin, inna ma amruhu idha arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Tha Allahu azza wa jall, mjafton që Zoti xhallahu ala kur duaj diçka, pra ti thot asaj çështje pra bëhu edhe ajo bëhet. Dhe gjithashtu domthon pa udhën e Allahut azza wa jall, pra edhe pa dijen e tij nuk bën asnjë gjë në këtë dunjë, pra sa pem sa gjëthe jon, ato nuk bëjnë pa dijen dhe pa lejen e Zotit xhallahu ala. Andaj çdo gjë ndodh me dëshirin e Zotit xhallahu ala para saktimin e tij. Nuk është mundet me thonë çysh paska mundsi Allahu domthon me leju pra me leju që siri baskën me bosher, normal kjo është e që keqe dhe e keqe nuk i mshim veshët Allah të zhëllë nga se pengasim ku ka bëtë ula, u asharru lejse i lejk, dhe keqe nuk i mveshët Zotë Gjellewala, por e ka kryu të keqen që me dalu se kush është i mirë, edhe kush po largohen nga e keqe, edhe kush është i keqe, edhe kush po jeton me atë keqe. Kjo është ursia Zotë Gjellewala që Allah ka vendosë të gjithë kështu. Pra është dëgjë ndodhë me dëshinë Allah dhe përsaktimin e tim. Pra të syje, shpesher vëgjallarët,
kur marrim pjesë në rastdekje, për shembull qoftë tek vorrimi apo edhe qoftë tek pamja, domthonë zakonisht ata e cekin këtë çështje për me ngushëllu familjarin se nuk ka ndodhur kjo vdekje përpas me disa gjëra, katër kushte për me lehtësuar zemrën. E para është e ka ditë Allahu zotë që kjo ka ndodhur. E dyta ka ndodhur me dijen dhe lejen e Zotit Xhelaluha. E treta pra ka ndodhur me caktimin dhe shkrimin e Zotit Xhelaluha. Këtu Allahu e ka shkruajt edhe ka ndodhur me dëshirin e Allahut zotë, që Allahu ka dashur me marr këtë person, edhe kështu ka thënë ndoshta askush pra nuk mundet me kthy prapa caktimin e Zotit Xhelaluha kur djene prapa caktimi i vdekjes, ajo ka më ndodh, edhe askush pra nuk e kthen prapa se kështu don Zoti Xhelaluha. Andaj robrit pra vazhdojnë atë çfarë do të dëshirojë Allahu, pra do të ndodh, dhe çfarë nuk do të dëshirojë Allahu azhajal nuk do të ndodh, dhe kjo domthonë është me lejen dhe dëshirin e Allahut azhajal. Edhe dëshira e Allahut, sikurse dija dhe fuqia e tij është cilësia e hershme e Zotit Xhelaluha, brenda së cilës futen të gjitha veprat e robërit të tij, qofshin ato vepra të mira apo të këqija. Ashtu që asgjë nuk mund të ndodhë pa dëshirën dhe vullnetin e Zotit Xhelaluha. Do të thotë se futen brenda kaderit të tij. Dhe për këtë çështje ka argumente shumë Kur'an, thotë pa afat Allahu Azza Xhel, "Wa ma tashauna illa ay yasha Allah, inna Allah kan alimun hakima." Po ju nuk do të doni domthon asgjë poshtë se do Allahu Azza Xhel, e Allahu është shumë i dijshëm dhe i urtë. Gjithashtu i tha pejgamberi alayhis salam kur mërzit pejgamberin që gjëroja e tij kujdesore e tij nuk do të vdes me iman dhe u brengos u mërzit se shumë e kish mbrojt, tha inne ke la tehdi men ahbab walakin Allah yahdi men yasha, ti nuk do ta udhëzosh ato që do ti, por udhëzimi do të ndodhë me vullnetin e Allahut azza wa jall. Wama tashauna illa ay yasha Allah rabbul alamin, pra Allah azza wa jall tha, por ju nuk mund të dëshironi përveç me vullnetin e Allahut azza wa jall, nëse dëshiron Zoti i botëve të ndonjë gjë, pra në gjë thill do të ndodhë. Andaj besimtari musliman i mbështetet punëve dhe besimtari normal duhet me i marr sebepën, nga se na nuk e dim se çka konkretisht don Allahu azza wa jall në disa gjëra dhe nuk e dim se çka konkretisht ka mendosur Allahu subhanahu wa taala. Andaj besimtari nuk duhet të thonë që Allahu azza wa jall pra ja Allahu azza wa jall ja deshit keshën apo deshin me bunë këto dhe këto e bona, kjo nuk është arsyetim. Por sikurse çu ka ndodhur domthon kohën e Umar ibn al-Khattabit kur dikush vjodhi pe njerëzve, atëherë domthon ai Erte Omeri dhe i tha, ja emil mumin, o udhës i besimtarve, thot, une kam vjedh me caktimin e Zotit, që Allahu e ka caktu, edhe Allahu më ka leju me vjedh, atër Omer ibn al-Khattabi i aktheu për gjigjen, duke thënë, edhe unë pra po të apres dorën me kader, të Allahu që do thonë me caktimin e Zotit, se Zotit e pas ka caktu me të apres dorën tyje. Andaj ja kam bjull të gjitha dyrët e dyshimit dhe devijimeve Omer ibn al-Khattabi. Pra, meneve ishte pika se Zoti Xhelaluha pra është i gjithdijshëm për çdo gjë, detyria e tij është absolute, edhe sa Allahu i ka krijuar njerëzit me adhuru, edhe sa ai e ka ditë se doon kush do ta adhurojë atë dhe kush do ta mohojë, edhe se doon gjëra ndodhin sipas asaj çka do Zoti Xhelaluha. Këndo Allahu amar, këndo e uzon, këndo e ngrit, këndo e ul dhe këndo e lind dhe këndo e vdes subhanahu wa taala, të gjitha janë nën pushtetin edhe urdhit e tij, urdhën e tij Xhelaluha. Allahu na mëson me kuptuar drejt këto gjëra, edhe na bëvë për atyre që e dëgjojnë fjallën e Zotit, e respektojnë edhe i nështrojnë fjallës e ti Gjelle u Ala. Dhe në takimin arshëm, a jedi më smiru, alhamdulillahi, rubil alemin.